por veprat i mbesin. Njeriu lind, rritet dhe zhvillohet, e mbi të gjitha si personalitet ai formohet. E çfarë personaliteti dëshiron me formu, se cili ta pyesim veten se çfarë jemi duke vepru. E, rini, rini, sa energji të madhe që posedoni, pash Allahun kujdese si po e shfrytëzoni, se kjo botë sa shpejt, o i rini në mbaron, ngelin vetëm vepra tona që mbrapa kemë për të lënë. Fazat të ndryshme, kemë me kalu, një dit me 2 metra që fin, në tokë kam për në lëshu. Deri sa tek vari, neve kam me në dërgu, vepra tona të gjithë kam në i kujtu. Nuk jemi gjithë mon, por si gjithmon duhet me jetu, veprat e hajri dhe faqate duhet me shpeshtu. Ne vdesim dhe epoka jonë për ne mbaron, por jo, gabim e kemi se veprat tona kujtojnë gjithmon. Kemi të dërguari dhe alifatet që nuk janë me ne, kemi djetar dhe adhetar që kontribuan për vatan dhe fe. Ata të gjallë nuk i kemi, por gjurme të tyre ne duhet t'i ndjekim. E nuk mundim me i harru, se një dit rrugën ton edhe të tjere kanë me vazhdu. O vëlezër dhe motra, vdekin mos të harrojmë, e kemi shumë afër, duhet t'a mendojmë. Andaj punët dhe veprat e Allahit ne t'i veprojmë, në t'ne edhe kur të vdesim, ato të gjallat gjithmonë do të lëgëzojnë. Ju falënderit.